Nga ngricat e janarit dolën të dëmtuar. Çfarë ka mbetur nga serrat e domateve po shkulet? Kokrat e kalbura po hidhen në përfusha. Nëse diçka është për fitim, po tentojnë. Dëmtuar dhe ulët bënd veten, u shkrin komplet. Jo, nga bryma, nga ngrica, u hodh pothuajse gjysma e prodhimit u hodh. Fermerët në goricat të Lushnjës kanë nisur mbjelljet e reja. Kulturat kryesore edhe këtë sezon mbeten domatja dhe trangulli. Për farrat dhe pesticidet, prodhuesit kërkojnë ndihmën e shtetit. Këto helmet, spërkatjet që janë, domethënë ushqimet që i hedhim neve, janë të kontrolluara një, fara që është kryesorja, pastaj të na siguroj tregun, që ne të detyrohemi të prodhim që ta bëjmë me fjalë ta shesim. Pra në monasteri fare për dhe të seqë, gjuna për pak të jam fare. T'ja vjen fare. Po t'ja më çardoje far kungja, far specia, far. Farëra. Po vetë fara, po fara, ta mirë, më çaj mirë, po zalem. Temperaturat 15 gradë Celsius në Myzeqe janë të përshtatshme për mbjelljet në sera. Me shpresën se deri në pranverë të mos ketë më ngrica, prodhuesit po nxitojnë që në javën e parë të shkurtit të përfundojnë fidanët e rinj. Kjo është bim trangulli. Do mbillet jo serë këtu ja, se nuk dolem mirë me domate. Lushnja dhe Divjaka në javën e 2 të janarit u prekën nga temperaturat minus 10 gradë Celsius, të cilat prej 30 vitesh nuk ishin ndjerë në këto zona. Buqësia pësoj dëmet më dha të këtë mbjellat në sera dhe në agrume. Për dëmet nga fatkesit natyrore, askush nuk u dëmë shpërblyje.